Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe ndjes për mungesën. Mungesën e kam arsye që nuk kam marrë pjesë në emisionin tuaj. Po. Këto ditë. Atëherë do të thosha në lidhje me varfërinë e shqiptarëve. Po. Varfëria për mendimin tim është shumë e pakët në krahasim me atë që duhet të ishte. Po çfarë marrin shqiptarët që duhet mos kenë të varfër? Çfarë i tje ishë bërë shqiptarve në pension, në ndime ekonomike, apo në ku e di unë? Ja, po në fakt, ata kanë rritër të shmimet e tjera dhe pikërin. Pensionet dhe ato janë për njësoj. Pikërin, atë e do të thosha me atë rogë që marri shqiptarë, le tjetë shmimi shumë i ullët, shumë pare, me gjithë nuk mund të themi që janë të ngritura nga vjetë në si vjetë, të klasën për frutat, apo për zarzavatet, apo jo, për të gjitha në përgjithësi, se frutat dhe perimet në regull janë ullur në tregu në përta perimet. Për të gjitha... Atere, në atë shumë që marin, ata qeveritarët, ata drejtuesit tanë të dashur edhe të nderuar, e bëjnë do blogarin dhe ta shumëzojnë atë që marin, i që merë në juve konkretisht e mora si shëmbull, në qofë se në familje tuaj do ishte vetëm roga juaj, nuk e di se çfarë roga që në ka ardhur ashtë keni u familje, po po e marë si shëmbull. Çfarë do dilte atje, kur janë faturat edhe janë të gjitha ato që janë në qiell, që roga e një pjesëtarit familjes ikën vetëm me fatura, moj zemra ime. Është e vërtet. Edhe çfarë ngelet për të jetuar? Kështu që jo çmimet janë të larta deri diku edhe ashtu, por le të jenë zero ai përderisa nuk ka rritur të ardhurat e popullit. Dhe të ulta është vërtet. Ai ja mori shpirtin. Kështu që varfëria është nga ato që të kthesh sy. Edhe sot po hedh një kock si për lëmosh pensionistëve, ata shtresa aq të vuajtur, që ato 50 mijë ai duhet ja kishte shtuar për çdo muaj ta merrin më tepër në pension. Edhe tash i jep 100 apo ku e diun, ndërsa ai undi njerëzit tan kudo në botë që punojnë se nuk të fal kush. Po edhe pensionistët kanë punuar sa u ka rënë kocka se janë sakatuar, janë bërë të them, kudo që janë i japin dhurat ka 1000 euro tash për vitneri apo dollar apo ku e diun kudo që të jetë. Sa këtu kalohet me 5000 lekë, domethënë. Dhe sa këtu për 50000 lekë të vjetra, o ka për heroizëm kryeministri jonë i dashur, na ka kënaqur. Që rimbajnë dhe radhë pensionistët atje. Ajo 50000 lekë që ata të shkreti gëzoj që do marrin latin qik më tepër këtë muaj të kënë dhe për muaj në tjetër, se po vdesin. Ndërsa për vetën e tyre, ajo 50000 lekë që e japë e fëmive kështu për çokoladë e për akullore në ditë. Dhe të llogari nuk i bëjnë. Shumë e vërtetë. Gjithsesi, ky popull ka shumë për të thënë, ka shumë për të qarë, po ku të qajmë dhe kur do na dëgjoj. Ashtu është. Dhe i pëndam do një, dhe ankuar andë një i pëndam. Në gjithë të mjëra. Në pashin. Tere, vazhdojmë sërish me informacionin ndërkohë që presim telefonata. Përshëndet të mirë, arsyet pse duhet të hani ullinj çdo ditë. Atëherë kemi një telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Po? Jam shumë dakord. Po? Përgjigjja tim është po. Po? Është rritur varfëria në krahasim me çmimet që janë në treg, por unë kështë një shqetësim tjetër. Po? Bashkia Pogradec ka akordua një fond për usjelëtin në qendrën administrative udhënisht. Po? Nuk e kuptojnë, fillimisht të morën punimet me seriozitet, tani ka një muaj që janë dhe prejër, koha është në favor të punimeve, nuk e kuptojnë diçka të tilë, një kohë kur fshati ankohet për ujë, Sepse nuk ka ujës për shkak tani kanë ndaluar punimet? Jam në për punimet, nuk e di përse, për ndaj e thashtë interesohet njërë si gazetarë që juve jeni interesuar apo akoma? U thashtë interesohet një ju si gazetarë, se ne jemi interesuar, po kusht jam i përgjigje. Në kuptoj, pra po flasim për zonën në Udhënishti. E, qëtë në administrativi Udhënishti. Po, okej, ne do flasim, atërë dhe kemi përshkë. Falem dhe bashkisë që e ka aprovuar fondin, punimet
kanë vazhduar normalisht, po ka një muaj që janë ndërprer, ka është favor, se po t'ishte dimër dhe trimisht, do t'ashtë 6 dimër dhe nuk punohet. Por do të pyesim, do t'i interesohemi, dhe do t'i themi sërisht. Faleminderit. Në papshë. Alo, mirëmëngjes. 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 Si jeni? Mirë, si ja kaluat. Mirë, faleminderit. Po desha të pyesh për këto timet e këtyre fëmijëve. Për cilat? Për këto shpërblimet e këtyre. Po duhet të pyesni në bashki, duhet të pyesni në bashki për këto. Jemi pyetur na dhe na thos ka gjë. Po nuk ka ardhur mbasa fondi nga qeveria, por interesoni mirë, aty ju japi një përgjigje të më konkrete sa ne, sepse ata e dinë më mirë atë punë. Po tu e në 5 vjetë që po ma si ka marrë ato lejtë. E di, ka qënë problem, por 2 javë para kishë mbëritur dhe lejtët e viti 2017-2018. Të këtyre të lamajës? Po. Pa të për para? Ato akoma nuk ka ardhur fondi, thonë, por duhet të interesoheni mirë, sepse duhet të lini një emër mbi emër atje. Interesoheni mirë, pas të largohuni nga zyra. Pra jo vetëm të thonë që s'ka dhe të ikni, pas të le të japin dhe një arsye pse s'ka. Po s'ka fond, dhe s'ka buxhetët. Pra i bje që të vi buxheti si që erdi këtë herë, sepse është një fond që vjen nga qeveria, nuk është një fond që vjen nga fondi i bashkisë. Po 2007-2008 apo si ndonë ato tjerë, vitet e para. Po pra, për këtë pjesë duhet të pyesni atje, se sa ta meren me këtë punë. Faleminderit. A, në tash. Alo, mirëmëngjes. Jam një banusë në Daniel Kapër. Po? Në në qatë vjetë, për të rëgulluar për të i marri fondën, edhe nuk i rëgulloj. Edhe njërë të lutem se nuk ju dëgjoj. Në me Daniel Kapër. Po? Po? Kam 6 vjetë që i marri fondet dhe nuk e rëgulloj në rrugën. Ta që i kjem të bova të edhe nuk dalim të rrugë. Po jeni ankuar ju në institucionet për katëse, për pjesën e infrastrukturë, pjesën e rrugës? Jemi ankuar, jemi i marri, i marri, i marri në lejka, të rëgulloj shpite të tyre dhe në lejnë. Pra, vjo në njëta situatë, ende nuk ka një rrugë të rregulluar. Vazhdojmë pra, akoma e njëta situatë, them, nuk ka një rrugë të regulluar, enda. Po. Kuptoj, po, do të flasim, unë nuk i dëgjoj mirë, në fakt, për pas emisioni do të telefonoj. Mirë më pafshim. Alo, mirë më njës. Alo. Mirë më njës. Mirë më njës. Si jeni? Me të po flap. Me televizionin sot 7, jemi live. Po shtata në lëngjes para, janë nga shtati Lashos, janë putra zona, po flasë për shtetit që u kryshin nga tërmeti. Po? U ka nardu sonde shumë familje, e ka familje sonde nuk ka është e me në sistem, një të disë pato dhe e ku të kësojnë. Në kuptojmë. Ju jenë interesuar? Po, jenë interesuar, kemi aplikuar në komunë të Velsanit, jenë nga shtati Lashos, kemi aplikuar dhe në bashkip, po nuk në ka ardhur, nuk e kini eme në sistemën. Edhe punati poshtë për la Bjona, edhe një atë ishë shtëpime, edhe vetëm të Roma i la në panin e një qosh, ajo është vetë i gjatë, i sa të dhe. E kuptoj, po ju e që ju kanë thënë tekstualisht, pra që nuk jeni në sistem, nuk mund të përfitoni? Po, vëllaj ka përfituar, edhe një atë ishë shtëpime, edhe i sa nga në vetëm të Roma, i sa nga do të të usajnë të sa të dhe. Ku të jetoja i me të Roma, në sa babi të tu, nuk është të pja nga dërmetje dhe i zonë që nuk e ke eme në sistem. Nuk e di se sa do bërë, po kërkojmë di në tjenë. Në kuptoj, por mira është që të interesojni edhe një erë dhe të merë një përgjigje më konkrete, pra nuk është të thënë se ju thonë nuk bëhet dhe duhet të ikni, por edhe ju duhet të... Po, pa shumë, interesuam prapë në zëtari komunës. Sa ko ka që jeni interesuar? Po, na fa që nuk e kini në sistem. Sa kohë ka? Kur jeni interesuar për irë të fundit? Po, që të një i se zabë, që dje. Kur jeni interesuar për irë të fundit? Dje. Dje? Dje, po, prave që të fanë që këtu nuk e kini në sistem, që ajo së shumë i rikonuar, për shtëpitë që u shemë, pa që vëve së zemë, edhe e prukë që gjallu poshtë, ja për që shtëpitë të fatitë,
Edhe herë në sotu salarët i jashurit në gjithoma, e jështë në gjithatë, që të jetoni? E kuptoj, por ne do të interesojmi dhe sërgjë do ju këthemi përgjigja. Në lutën, Sara, është përgjigjavit me juve, këte së mbimoj në familin që nuk janë të nevojës për juve në satime, gjëra nga më të gjira, këta ju në dhe fatë kësia dhe asë që së të përë. Në kuptoj, ne do të interesojmi dhe sërish të jemi në kontakt. Falem deri, mërë papshim. Alo, mirë mëngjes. Ne do të interesojmi dhe sërish. Alo, mirë mëngjes. Mirë papshim.